Një çift bashkëshortësh u arrestuan nga policia e Sarandës për kontraband medikamentesh mjekësore. Në pranga përfunduan Kristo Angjeli 64 vjeç dhe Aleksandra Angjeli 62 vjeç. Ata u ndaluan pasi në farmacinë që kishin në pronësi në qytetin Bregdetar tregtonin ilaçe të pashoqëruara me dokumentacionin përkatës. Aksioni u zhvillua pas informacioneve të siguruara në rrugë operative nga ana e agentëve të krimit ekonomik. Gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e çiftit Angjeli, policia gjeti të magazinuara afro 1300 lloje medikamentesh mjekësore me vlerë rreth 70.000 euro, të cilat u sekuestruan.